Rjetet sociale shpesh krijojnë tymnaja lidhur me raporte të ndryshme nisur nga interpretimet që bëhen, megjithë rastet kur supozimet e njerëzve kanë rezultuar të vërteta. Ka shumë të tjera që mbeten aludime të nxituara dhe të gabuara, por çfarë ndodhi këtë herë? Ditët e fundit në media sociale ishte aluduar se miqësia mes Bora Zemani dhe Semija Upajt ishte krisur. Shkaku bëjo vetëm fakti se ato nuk ishin shfaqur bashkë në rjetet sociale, por edhe mungesa e komenteve dhe pëlqimeve në postimet e njëra tjetrës. Por gjithsesi, kjo është e pavërtetë dhe dy vajzat vazhdojnë të gëzojnë të njëjtin raport. Aludimet i ka shuar Semi me një koment në një postim të Borës në Instagram ku shkruan Lule Bora.